Përshëndetje shikues të Kontrast, jam në një tjetër puntat të këtij emisioni. Sot jam në një puntat speciale që ja vlen të jesh këtu sepse jam në zyrat e Albafon, por nuk kam ardhur për ta sot, megjithëse ja vlen të vish çdo ditë këtu për ta, por kam ardhur për një risi që ata e kanë sjellë në Maqedoni për një film të papar. Kam ardhur me aktorin dhe producentin e këtij filmi që e ka sjellë që nga Amerika, është një shqiptar i joni. Afër meje është Mikel Dusi. Faleminderit shumë, man. Si je? Shumë si je? Si ja kalove? Unë e tonte, mos ton shishto. Si ja kalove thash? Jo, pak, okay, si ja kalove? Ti bye bye. I'm tired. No, stay. Mikey, I tell to you. What's new and exciting? What's new and exciting, man? Yes. I forget this. Don't forget. Arova këtë më tha. From now on. Në qoftë se, hey, I give to you my word, man. Okay. Flakron, përshëndetjet e për ty. Më fal që fillon kështu se Mikey është eksplodues si pa parë fare. Don't worry. Hiç mos u brengos. Për gjithë ata që po ndjekin këto momente, do bëjmë emisionin shumë të lirë sot. Do bëjmë emisionin aq të lirë sa s'ka, besoj se nuk e kemi bërë ndonjëherë kaq të lirë sa ç'do e bëjmë sot. Emisionin Flakroni do jetë me mua që të bëj një përkthim. Po më ndihmon mua që të bëj një përkthim me Mikein. Megjithëse unë marr vesh anglisht, po jo ai shumë sa Flakroni, dhe e kam stëditur sot këtu. Unë këtej ku mësu shumë fjalë anglisht, kështu që po bash modest, s'ka lidhje. He's been too much. Dhe Flakroni gjithashtu ka nditur gjatë gjithë kohës me Mikein, me këtë djalë që po na i zbar fytyrën. Ka bërë një film të papar, unë e pash filmin pikërisht dje. Ky emision do shkojë të hënën pikërisht në ora 22, por ne po inqizojmë disa ditë përpara, sepse Mikey do të niset për Amerikë. Unë e falenderoj shumë të djalë që ka sjellë të film të papar, Mikey Boy, quhet filmi, një film që duhet ta shihni dhe ju patjetër. Flakron menjëherë e pyet Mikein se si ndihet mbas ka parë Shqipërinë, Kosovën, tashmë dhe Maqedoninë, flas për gjithë shqiptarët, atë afërsi që i kanë dhënë ata mbasi pa premierën e filmit të tij në të tre këto vende. Okay, how do you feel now after you've been in Albania, Kosovo, and now in Macedonia, having all these premieres in all of these countries, actually the Albanian countries in the Balkans, and what's your conclusion like? What's your feeling? You know, most people think I'm exhausted, but I'm not. I'm even more excited than I am when I started. I mean, really, it's been an absolute wonderful experience to be able to be this American guy that was raised out there. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, fantastike për të qenë këtu. Sigur aktori i Amerikës në mesin tonë. Por me gjak shqiptar, a? Me gjak shqiptar. Oh, great. Mikey? Great gjak shqiptar, po. Kupton Mikey? Po. Kupton çfarë flasim? Fol shqip. Po shqip. Fol shqip. Ky fol shqip, po. Fol shqip. Fol shqip, po na nguc neve se ky fol edhe më mirë se na. You speak better than us. Oh, for the Say something in Albanian. Don't crazy shqiptar. Më vonë, later you will tell something in Albanian. But now we will talk for the movie. Mikey Boy. Për Mikey Boy. Ne tani do flasim për filmin, më vonë do flasim diçka shqip. Biles do mundohemi edhe të kënaqemi me Mikey, sepse është një personazh tepër interesant, siç e thash edhe në fillim se po përsëritem shpesh, po ja vlen ta përsëritësh. Mikey Boy nga u inspirua për këtë film, si erdhi deri te mbarimi i filmit, ku e gjeti buxhetin, si gjeti lidhjet që depërtoi deri atje në Hollywood, sepse e dim që është tepër e vështirë të bësh një film në Hollywood. You know, I looked at Hollywoodland like the impossible dream. E ka shiku botën e Hollywoodit sigur një ëndër e pa arritshme, e pa mundur. But because I grew up with such a great family and we already had a business. Për shkak që është rrit me një familje aq të mirë, kam pas biznes të tillë. I always had something to fall back on. You know what I mean? Yeah. Ka pas diku ku të mbështet në një mënyrë. Go out, take a risk, try something different. If you fall flat on your face, you could always go back and do what you knew how to do. Albanian family, man, ha? Me dalë, me provu, me bëj eksperiencat ndryshme edhe në fund patjetër që do të gjesh diçka, nëse mundohesh. Si gjeti lidhje derisa
bëri How këtë did you film në find the Hollywood. contacts till you managed to realize all this movie? Well, you know, Was it I knew that I always wanted to do something with my physical comedy because I'm a martial artist. Me komedinë e tij fizike se është artist. And then something that has to do with my family, my big fat Albanian, something so unique that's not normally out there. Dhe ka desh me bë diçka me familjen e vet shqiptare që është shumë unike, që nuk është në shumë vende andaj, domethënë. And I knew because I was Albanian and there was nobody in the industry that's Albanian, I would have to learn how to do everything myself in order to give myself that opportunity. Dhe për shkak që nuk ka shqiptar të tillë, domethënë që janë këtë industri në Amerikë, është duft për këtë që vetë filloj dhe të mëson të gjitha për me arrit deri këtu. Domethënë pak a shumë vetë është mundu për të gjitha, shumicën e senave dhe i ka zbulu vetë metodat për me arrit deri te realizimi I këtij filmi. And when I say do everything yourself, I mean you have to, number one, learn how to do everything yourself, so that when you start meeting people and hiring people who are going to do those jobs, you know you're not going to get screwed over. Do me thonë, mas pare, për mi ba gjërat do të mi mësu, qysh mi ba, tani mi ba, që kër takon lloj njerëz ndryshëm bashkëpunu, për mos me prish ato. Mos me prish, do me thonë, me ba ashtu siç duhet. Otherwise, the first time you get a chance to do something and you get screwed over, you may never have the energy level to do it again. Për ndryshe, nëse e ke tipet një shans për ta bë një punë dhe nuk e bën siç duhet, sidomos herën e parë, ka gjasa që kur mos tipet e shans për ta pas atë mundësi edhe një herë. Me pak fjalë duhet ta kapësh fatin. Ti shumë I kujdesshëm, fat po. Për grykët duhet ta kapësh, ë? Duhet edhe të jetë mendje pret, të mendoj mirë, të punon shumë dhe me qeni kujdesshëm vazhdimisht që mos me prish punën dhe me pas sukses. Si në këtë rast si ka vepruar ky fakt. A ndihet I suksesshëm Majki mbasi siç tham pak më parë e pa filmin e tij që të bënte premierë në 3 kryeqytetet shqiptare le të quajmë. You already feel successful since you had the chance to have the premiere in the 3 Albanian countries. You know, I think I felt successful when the movie was completed and I had a physical movie. Dhe ka ndjer suksesin kur filmi ka përfunduar dhe ka pas në gjendje fizike filmin. Everything after that is an absolute bonus. Edhe gjithçka pas asaj është një bonus që vjen. Ka qenë ekstra çdo gjë që ka ardhur mbas. Majki, sa kohë të mori që të merresh në filmin, cili ishte buxheti që u desh që tu përmbushte I gjithë xhirimi, sepse unë e pash filmin dje dhe me të vërtetë ishte në një mënyrë profesionale I xhiruar. Yeah, so he wants to know how long did it take you to do this movie and what was the budget? Like, it was the budget to do this project. So you know, it was good enough and with big investment as far as he saw. Oh yeah, of course. Well, you know, I produce other people's movies for a living, so I learned all the realities that it took to make a movie. Do me thonë ky prodhon edhe filma të tjerë për njerëz të tjerë dhe kështu që e kam mësuar atë realitetin se si të bëj film. And while I was making this one movie in Michigan, I was working so hard, so long, faster. I got so many speeding tickets that when I went back to LA, they suspended my license. Do me thonë tash kur ka punu me një film në Michigan, ka pas because at the end I got so many speeding tickets in Michigan. Then when I went back home to Los Angeles, California, they suspended my license, so I had no car to drive. I couldn't drive a car. Okay, ka pas as shumë tiketa, do me thonë, dënima, sa që kur është kthy në vendin e vet, ja kanë marrë edhe lejen e kerët edhe s'ka pas as leje. So here I am in Los Angeles with no driver's license, which is like, it's like not being able to walk in New York. Do me thonë tash është në LA pa leje të makinës, po. So I'm like, what do I gotta do? I have no car. I go, okay, I'm just gonna make up a movie and get me an intern to just drive me around all the time. And that's how Mikey Boy started. Edhe shiko shumë qesharake, do me thonë, pasaj ka thonë, si me vozit unë, qysh pa leje, ka thonë, hajde ta bëjmë një film. Edhe qështu ka fillu me bëj filmin, Mikey Boy, cili është tash shumë I famshëm, kudo, edhe thjesht të filloj për qef, për të shëtitur sepse nuk ishte një patent për makinën.
for pleasure and for walking around because he didn't have a driving license. No, I needed to hire somebody for a movie that I haven't actually thought out yet because I needed to get around. So how do you get around in LA without someone to drive you around? Yeah. So I made up Mikey Boy. Do me thonë ju ka duft një dikush edhe një arsye për me pas mundësinë me vozit, edhe masane e ka shpik, I ka ardhur ideja e Mikey Boy. I found that action precedes motivation any time of the week. You're never really going to be motivated to do something awesome. Sometimes it takes something really bad to happen to really just figure it out. Do me thonë ndonjëherë aksioni e bjen edhe motivimin, se sado në disa raste nuk mund të kesh motivim nëse nuk merr aksion dhe pastaj merr aksionin edhe vjen edhe motivimi edhe të gjitha, sigurisht që shika ardhur dhe përfundimi I filmit faktikisht. Domethënë krejt pi idesë me marr aksion edhe I mean, if you look at inventions or companies, the greatest inspiration comes from desperation because you're desperate for change. Domethënë se ishe kompani të tjera Can you say it again? The greatest inspiration comes from desperation. Në kompanitë e mëdha, inspirimi më I madh ju vjen prej dëshpërimit. Look at people who invent things. Why do they invent it? If it's good enough, it's good enough. No, there's something not right. Nëse shef sepse bëhen shpikjet, atëherë me siguri nga këto sene, se nëse janë krejt senet në rregull, atëherë nuk duhet shpikin gjëra tjera. Është dhe pak film autobiografik ta quajmë ashtu apo jo? Is the autobiographic movie? Can we call it like that? Or you know, it's a narrative feature film comedy, but the storyline is true to my culture, how I grew up. Your culture, not yourself. No, my big fat Albanian parents. Storia është kryesisht e bazuar në familjen e tij. Shqiptarë domethënë që I kanë traditat edhe pse që 40 vite jetojnë në Amerikë, këta ende si kanë ndryshuar traditat. Me pak fjalë nuk ka asgjë Mike aty brenda në film. So in other words, there is nothing Mikey's in the movie. Something Mikey's, something yours. From you, for your life. It's all my life. The pizzeria is real. Yes. My family's real. Prandaj po e pyesja. The way I grew up is real. But this character in the movie, you've seen the movie? Yeah, I see. Yesterday the movie. You know, how's the character? Boom, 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 boom. What's next? Next. Kryesisht është edhe karakteri I këtij, familja, komshia, ato Do me thënë me pak fjalë ka gjëra, ka gjëra brenda të Mike-it, familjes tij, kulturës shqiptare. Edhe është shumë e theksuar Shqipëria, shqiptarët në atë film. You mentioned a lot Albanians in the movie, so yeah. Do me thonë aty se si vepron edhe babai I tij, edhe në jetën e përditshme ashtu I kanë rregulla, do me thonë. Familje tipike shqiptare. Do me thënë I kam mbajtur me pak fjalë gjithë traditën babai I tij, familja vetë ka mbajtur traditën siç e ka pasur. As you were keeping them here, you keep them and respect them there too. Well, you know, I could only speak on behalf of an American-born Albanian. I can't speak on behalf of an Albanian-born Albanian or Albanian-born Kosovo. I'm 100% Albanian from America. That's my experience. So that's what I did. Është një shqiptar 100% nga Amerika po thonë në këto momente, ajo është eksperjenca e tij dhe ne do të kalojmë në disa pyetje tjera në këto momente, e pyetëm për filmin, po do kalojmë në disa pyetje tjera. I want to make other questions. Që Mike I pëlqen, por Eri ka pasur questions that you like them and you always like them since you were little boy. Let's see what's up. Mikey, sa ta pi flakroni ujin, se ka 3 ditë pa pi ujë ai edhe tani shiqyr që mori se pas erdhi jashtë mirë, s'na kupton. Hey, translate. I came from the desert. Say so. I drank the water and then we continue. And I was saying I came from the desert. A do të jetë përsëri siç është tani Mike, kaq I thjesht, kaq njeri I afërt me njerëzit, nëse nesër pas nesër do të shohim për krah aktorëve të mëdhenj siç janë Robert De Niro ose Sharon Stone tashmë. So, is Mikey Boy gonna be the same? He wants to say like modest, close to the people, respectful. E ka pa Sharon Stone se ajo është 60 vjeç. Future, if you be close to bigger artists
on and on all the time? Are you gonna be the same person as you are? You know, I can only Mostly speak. modest. I can only speak on behalf of my past experiences. You know, and when I was the captain of the football team, I was still cool with everybody in the Do me school. thonë flet për eksperiencave të së kaluarës. Ka qenë kapiten I klubit futbollit. Ma është ndryshe kur ti marrësh 40 milion euro, a? It's Dollar, më falë, sa different when t'jene. you take $40 million. Well, you know what? It's a different. It's a different level. It's a different level. Yes, it's a Është different. nivel tjetër. Pastaj do ecësh me bodyguard. Do You nuk know do what? mund të afrohen njerëzit. You know what they told me? I needed bodyguards for Albania and Kosovo because it's so dangerous. I kanë thonë që I come duhet on, you know, sigurim për Kosovë, në Shqipni, kur shkon se është shumë rrezik, po. Thy Majkit është Jo. shumë I zgjut. Është jashtëzakonisht I zgjut se ka qenë fillim të emisionit që po më ikën gjitha pyetjeve, po më ikën e pyeta për buxhetin e filmit. Since the beginning of the Show. you're avoiding his questions for the budget, for the For the everything, man, you know. They're very smart, man, you know. No. I forget quickly because I'm tired, like you Yeah, said yeah, before. I You know. know, so I should go through. Ka ruso shlodh. I am not serious. You mentioned man. it. Mi iku gjitha pyetjeve që nga fillimi, që nga buxheti, që nga gjitha gjërat, I Po pyeta ato modest, being modest because you're not telling the. You gotta ask one question at a time. When you ask 3 questions, I'm only gonna answer one of them. So you're kind of shooting yourself in the I'm foot. inspired by you, man, you know. I don't know. Thot diçka një pyetje se kur I kuptova. bën 3 pyetje harron tani të cilës. Jam I inspiruar prej ti, është person që të inspiron duke pasur afër, është e He's çuditshme. inspired by you, so you're a person that you make people inspired when you're close to you. So. Thank you. And you know, it's important to me to do that because even when I was, you know, in the pizzeria all the time, I love making my customers feel great. Do me thonë, You know, I just did. këtë e bën, edhe kur ka punu në pizzeri, I ka bën njerëz mundi shumë të afërt edhe. And then when I started doing theater, it was just about 200 people rather than 1 or 2 people, you know? Yeah. And now, Ka fillu me teatr, kanë qenë 200 veta, me se me qenë 1 ose 2 sigur të dyqanë. Tani s'ma tregoj do ndryshonte apo s'do ndryshonte që ta kalojmë te pyetja tjetër. Tell him, would you change in the future or not? Like be modest as you are with people? Megjithatë nuk e di, do e ndjej më vonë. Even though you cannot Do e ndjej më vonë kur you know, I don't think that that's I believe that he my... will always be the same. Yeah, but see, what he just said is, I Well, don't no, believe it's that's my a choice. certain It's how I was raised, how I grew up, how I interacted with people. That's just how I am. Do me thonë, nuk ka, me një fjalë do të thotë se ai ashtu nuk është luan rritur rola, ashtu. Ky ashtu është rrit dhe kështu do të jetë gjithmonë. Okej. Nuk ka lidhje do të thonë, a do të jetë edhe më I famshëm, edhe më I pasur apo Okej, atë ja lëm kohës, vazhdojmë. Është I shoqëruar. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Si e paramendonte Shqipërinë dhe shqiptarët? The next question. Para How se did të you njihte nga afër, imagine para se të Albania njihte and nga afër. Albanians before you came closer? Like Why did I? how did you imagine Albanians and Albania Oh, before you came? like, What was your opinion? it wasn't my opinion. It was the perception. There's a difference. Do And të thonë, nuk ka qenë mendim, po perceptim. Edhe është një dallim. murder, rape, kill, drugs, dirt rocks, cavemen, barbarians. I mean, this is Do të the thonë, sa na të perception. këqija të shtojnë ana. It's not a secret. Vjedhje, vrasje, dhunime kështu. Do të thonë mendime negative. And you know, for whatever reason, that perception Perceptime. exists, Perception. and it's absolute. I don't even know if you can curse on this television show, so I won't. I'm not even gonna get into it because I got completely heated. But one of my very good friends from Austria, came with me to Tirana for the premiere. And he goes, "This is Albania." Ka ardhur një shok nga Austria në Tiranë dhe e ka pyetur, "Është jo Shqipëria?" Është çuditur, është mahnit. He was amazed. Not only just the area, how beautiful it was, the people, how they are. Jo vetëm se si vendi ishte I bukur, po edhe njerëzit si janë. They would give you their house, their bed, they'd shove you in the front seat of the Shojnë car. shpinë, kauçin, e vet ku flen. You have to Janë shumë të afrushëm. You have to fight to pay the bill. Who else is that hospitable as Kush this? do e paguaj faturën? Fakturën. Yeah. Cila nuk ndodh në vende tjera. There's so many things that are unique to the Albanians that somebody once said, a very popular person, I forget who, but they said, if the only export of Albania was the Besa, they have done their duty to civilization The forever. besa? Besën e shqiptarëve. Po.
Do me thonë, nëse vetëmja gjë që ka qenë besa, edhe do të vazhdonte, shqiptarët kishin me qenë çdo herë ma mirë. Më civilizuar. Right, and you know, and then you go to Kosovo and it's the same way. And I come to Macedonia. Në Kosovë është e njëjta mënyrë. It's the same way because it's në Macedoni. I don't care where you go. Është e njëjta mënyrë. It's Albanian. Kudo që shkon, nuk ka rëndësi janë shqiptarë. Do thonë pak a shumë jemi të njëjtë. You know, I've had a wonderful experience. No problems anywhere, not one. I mean, ka pas shumë përvojë të mirë, s'ka pas asnjë problem. So, ka qenë mirë. For these areas, ka një tjetër pasyrim shqiptarëve të Çipërisë tashmë, Majki. Pardon? Ka një pasyrim tjetër tashmë, Majki, të shqiptarëve të Çipërisë. Now you have a different perception for the Albanians. Absolutely. All over. I mean, this is not even a perception. This is different. This is an actual reality. Kjo faktikisht tashmë nuk është perceptim, tashmë është më realitet. I'm sitting here in Macedonia, in Skopje, with you guys. I was in Kosovo, I was in Shqipëria. I was physically there. I touched everything. Macedoni, isha në Kosovë, isha në Shqipëri. You know, I see it, I feel it, we live it. I can speak from experience now, not just not just what the American embassy says on their website. Jo, vetëm se çka thot ambasada e Amerikës në faqen e tyre apo dikush tjetër. Tash e shef vetë dhe e din se si është realiteti. Anywhere you go, bro, you're gonna have messed up people, but it's the small percent. But the news, come on, you know what the news says. Ka njerëz që nuk bëjnë, domethënë që janë negativ. Normal. Yeah, I mean, we talked about this the other day, you and I. They only focus on the negative, and they're gonna gap that 1%. Lajmet ndërkohë fokusohen vetëm gjërat negative dhe I bëjnë edhe më të mëdha, domethënë propaganda. You know? Besoj se Majki nuk ka ndonjë fitim nga promovimi I filmit të tij në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup. Nuk e di, kaq sa jam informuar unë, besoj se ka ndonjë fitim. Cila është arsyeja që vazhdon ta promovoj? Sa ka qenë lidhur me Shqipërinë? As far as he knows, me shqiptarët më përpara. In this project that you're doing to promote the movie in these countries, you have no income, like profit or stuff. But which is the goal? Why are you doing it? I'm doing it because I want to do it for myself. It makes me feel amazing that I can give back in this manner. This is an American movie. You know? Ndihet mirë se e din që mund ta bëj, ndoni të mirë në këtë mënyrë. And anybody who can relate to it, enjoy it, you can relate to me. If you can't relate to the movie, you don't relate to me. Don't say what's up to me, just don't exist. Kush e shikon movien, le ta shijojnë. Nëse ata atyre ju pëlqen filmi dhe lidhen me filmin, atëherë do t'ju pëlqen edhe Majku, sepse me një fjalë Majku është filmi është Majku, është një karakter. Sometimes it takes things like this to make change. Like I said before, with inspiration, desperation, you know? Macedonian Albanians needed some type of change. They're desperate for new companies, new people to come in. Do me thonë, në kësi raste ka nevoj për ndryshime, si që theka marrët dëshpërimi, inspirimi, edhe në këtë mënyrë, do me thonë, mund të bëjmë ndryshime, të sjellë kësi filma, duke ardhur kompanitë ndryshme, me projekte të ndryshme, edhe kalimin e kohës ndryshojnë gjërat. But you see, if this company existed before, this company wouldn't be needed to be created. There was a hole. People were desperate for something different. Albaphone comes into play, and it's there for the people. Not because somebody was truly inspired. You get truly inspired from having something that you need to get. Nëse njerëzit nuk ishin qenë të dëshpëruar këtu, nuk do të kishte nevojë për të hapë një kompani sikur se Albaphone. Por pasi që njerëz kanë qenë dëshpëruar, edhe është duftë dikush të merr masa në këtë drejtim, është hapë Albaphone dhe tash ka një risi, ka risi dhe mundohet që t'i bëjnë njerëz më të lumtur. What do you think? What do you think? I think. So good. Do kalojmë te një pyetje tjetër, tashmë ta ngacmojmë pak Majkin, për shembull. We're gonna tease you a little bit. Për shembull, s'është. I'm unteasable, bro.
Për shembull, e di, I pangasmueshëm. E di, është tipi vet. Për shembull nuk është shembull, si thash pak më parë, unë mora vesh që ka një të dashur, Yeah, he understood that you have a girlfriend. He understood this, that you have a girlfriend. Yes? He heard you have a girlfriend. Of course, who doesn't have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Yes. I See? don't have. You have a girlfriend? Yeah. You have to listen. You have to say you have a girlfriend, or all the girls are gonna chase you. No, it's okay. You understand? You gotta be selective. Repeat, See, he's in the biz, so he gets I'm good in that part, so it's okay, it's private. Ndryshe ishte pyetja thënë, nuk ishte lidhje me atë. Okay, the question was different. Nuk ishte pyetja që ke apo s'ke. Yeah, it doesn't matter you have or not, but what he wants to say is, Ke një të dashur. Dhe ajo a xhelozon kur të shohë ty me femra të tjera në për filme, se tashmë ti do bëhesh një yll i madh. When she sees you with different girls in the movies. Si ja bëni ju aktorët e Hollywoodit? Çfarë I thoni te shtëpia kur kthehen? You e preka se donte ai e duhet yourself. You know, that's actually a really good question, because it's different in Hollywood land than it is like. No, it's not different. You touch it. It is different. You touch there in Hollywood land. Relationships are different. Where else do you go? Different in your mind. Where else do you go that you're away, you know? And I've been to 15 countries this year. Where else do you go? Do you have a relationship with somebody that you're away for 15, you know, places for the whole year? Well, usually it's just you go home, hello, goodbye, you know? But you disappear for a while. It's hard. Si e mashtron, çfarë I thu te shtëpia? How you make her believe, or ose si e mashtroni ju aktorët e Hollywoodit, se për shembull do bëj filmat. Hollywood actors like make girlfriends or wives believe that you're good, and so you will not have trouble in the future. You don't say you're good, you say I'm bad. You say I'm good. Sometimes you flirt, you do this, you do that. It's life, bro. 2 minuta, për shembull. For example, yeah. You are in the movie. Për shembull, është në një film. You're in the movie. You are with Eliza Dushku. You are with Eliza Dushku. And edhe nuk e mandot veten e puth, po aty fillojnë ndjenjat. You cannot hold yourself, you kiss her, and then feelings begin to express. So, when you're in a scene with Eliza Dushku, she's an actress, I'm an actor, we're professionals. Believe me, but you are human, bro. But believe me, when she's looking at me like she loves me, she's not actually thinking of me. She's thinking of her boyfriend or her husband. But he's kissing you. That's just physical, bro. That's not emotional. Edhe kur e shef, domethënë aty duket sikur ajo po e dashuron këtë, po në fakt ajo për me aktru atë, edhe mu dok sikur po e don këtë, ajo në fakt është mendu për të dashurën e vet. That's a good question, because 8 years ago in my acting class, I saw my acting coach direct his wife into making out with some guy, and he's like, honey, come on. There's no emotion there. Really getting it. I'm like, oh my God, I would never. And then you have to grow up out of that, you know, and really say, just let it go. It's just acting. It's a job. You go home to whoever you do të thotë se para 8 viteve, dhe kjo është ditë kur e ka pa pedagogun e vet të aktrimit, se edhe ai ka shku e ka pa gruan e vet me dikant tjetër. Edhe I ka thënë s'ka emocione brenda puthjes, atyre çasteve intime. Po, edhe është çudit edhe ky, po me një fjalë kjo është Hollywoodi edhe. Italianët e kanë një shprehje më saktë Mourinho, trajneri I futbollit, po s'besoj se e njeh, se si kanë soccer trainer. Se kanë që prostitucione mentale, thot ai. Mental prostitution he's mentioning about. Edhe ky, por I don't understand any of that. He's given an example with this coach, soccer coach Mourinho, and he wants to mention something about mental. Yes. I tell after the show. Okay, after the show. I tell after the show. Not for the cameras? No, for the camera. Facebook him, he'll give you the info. Do vazhdojmë diku tjetër, diku tashmë përsëri për
pjesën e filmave, për pjesën ku ai është i fokusuar. Yeah, we're gonna go A do e around the shohim part for the movies where you're interested in. Ne dim siç përmendëm më përpara Eliza Dushkun, ka aktor tjerë shqiptar në Hollywood që operojnë mbase janë edhe aq të njohur, por a do të ketë ndonjëherë ndonjë cast shqiptarës që do të mendojnë të bëjnë një film që pse jo ta shohim me rating të madh botror. Së bashku mendon? Së bashku. So there are many other Albanian actors in USA that we mentioned. There's Eliza Dushko and many others. Marcella So is Lucia, there any hope, Yeah. or you ever plan to do something together, high budget movie like the Albanian actors in USA? The right project, the right finances for the right project, you can do anything. Absolutely. Projekti duhur, buxheti duhur edhe bëhet, pse jo? Edhe bëhet, pse jo. Okej, tek Mikey Boy u nis për në Shqipëri, nuk përfundoi në Shqipëri. A do të ketë një Mikey Boy 2 ku përfundon në Shqipëri? Mikey Boy started in Albania, but it didn't end in Albania. So is there gonna Start to go in Albania. Yeah, is there gonna be don't- Mikey Boy 2 don't give that away will the end ending. in Albania? Mikey Boy Yeah, 2? Mikey Boy 2. Who knows? Uno. Bro, anything's possible, you know? I mean, Gjithçka është e mundur, nuk dihet. yeah. Gjithçka është e mundur. Okej. Unë do vazhdoj kam diçka në këto momente që e kam përgatitur unë, mbile do t'ja jap edhe më vonë që të lexoj He diçka. has something that prepared for you, and he will give it to you later to. Është shqip thuj, është shqip, do ta lexoj tani për gjithë shikuesit tanë, nuk e It's di in kamera, Albanian. Now që you're ma gonna read it fokusoj. for all the Kjo është e para. TV watchers. Prit. I'm Jack Mike Dusi. Jack. On jam. On Jam. Shqip, on Albania. Yo, I don't know how to read Albanian, bro. You don't know. How can I? Let me help you. Hajde, together, that is the joke. Unë jam Mike Dusi, unë kam gjak shqiptari, I kam qef brunet se bjondet mu mërzitë. Okay, whoa, what's that mean? No, what's that mean first? Okay. Say it, bro, say Say it. it. No, I gotta know what it means. Unë jam Mike Dusi, Yes. Say it. Only I'm Mike Dusi. unë kam gjak shqiptari. Uncom Jack Shiptari. I know that. I'm not. In that camera. Only I'm Mike Dusi. Uncom Jack Shiptari. I kam But I don't know what the other stuff means. Robert, what's it mean? Okay, let me. I'm Mike Dusi. Robert Bodine, I'm not gonna forget this. I love the brunettes because the blonde sucks. The blonde sucks. What? The, Okay, let me. How we say it? Unë jam Mike Dusi, unë kam gjak shqiptari. E, vazhdo të I get that part. është aktor I kam Hollywoodit. qef brunet se bjondet mu mërzitë. I'm gonna butcher this, but okay. okay. Okej. Only I'm Mike Dusi. Uncom Jack Shiptari. Uncom Chef Brutus. Blah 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 blah. Unë I kam qef brunet se bjondet mu mërzitë. This is hard. It's not hard, man. Hey, I didn't know it. You don't know to No to idea. read Albanian. No. For that I read that. On For a jam, joke. Mike Dusi. For a joke, shpegoja që unë nuk dija që s'dinte ta Kjo fle. ta didn't know lexonte that you shqipen, don't know prandaj how e to lexova read thash in I Albanian. kisha If you see my Facebook, I only like the comments that are in English because I understand them. ama nuk e I'm not tha. gonna like something if I don't understand what it Facebook, means. Mirë, tregoj tani, pëlqen bjondet apo So, brunat? You like more the blondes or the brunettes? You know, equal opportunity lover. Why not? Why segregate life? Pse mi ndar? You know, life is, abundance, not scarcity. Majke, unë nuk dua të lodh më shumë, sepse ti I don't want to take your time. ke një rrugë për të bërë. Shpresoj që të kem përsëri në You have to emisionin travel, tim so he hopes to have you again as a guest. Absolutely. dhe pse jo kur të na vish me një tjetër film dhe të na kënaqësh jo vetëm ne shqiptarët, por gjithë botën kësaj radhe. Why not? Hope you show up with another movie and satisfy not only Albanians but the whole world. Faleminderit shumë, man. Thank you. Unë kisha përgatitur edhe diçka tjetër shqip, ishin disa lëra të vogla, por këtë gjë nuk e dija që nuk dinte të lexonte Yeah, he shqip. prepared something else in Albanian. Of course he But did. we're gonna start with this because he didn't know that you were Të ta thysh edhe për diçka. Kam bler diçka të vogël me buxhetin tim thuj. He bought Nuk kam something buxhet small with Hollywoodi. his budget. He doesn't have Hollywood budget. Por qesja mu bë rudha se kur sollën çunat e teknikës zërat e kisha But the lënë aty. bag became ruva. Ruba.
Because of that. Me që tashmë je aktori madh thuj Hollywoodian. Because you're now a big Hollywood actor. Mund ta hapësh, mund ta You hapësh. can open it. Që mos harrosh që je shqiptar. So you won't forget you Albanian. Her pas here. Time after time. Her pas here. Bravo. George Castrioti, Skanderbeg. Nice. Her pas here. Nice. Faleminderit shumë. Faleminderit. Skanderbeg. Oh! The camera guy. The camera guy. What's the camera guy's name? After the show. After the show, man. Show. Give me the pieces, I'll glue them back together. I don't know where is the piece. I'm messing around, No, it's very good. Yes. Thuj ja dash ta ketë për herë si kujtim, Gjergj Kastriotin, është simboli jon kombëtar. To remind you of Gjergj Kastrioti of the I'll put it in my office in LA and I'll remember you. Do ta mbroj në zyrën e tij në Los Angeles që më kujtu edhe në ty, po edhe në Skënderbejon. Faleminderit, mos u kujtohet unë thuj, kujtohet në një tjetër moment e një femër, kujtohet në një radhë. He says thank you, but don't think about me. Think for some girl, you know. He loves girls too. I hope Everyone so. loves, but he's Për në fund, dhe pyes dhe diçka doja ta mbylla emisionin, ama nuk më shkonte pa e pyet këtë. Një diçka shumë e bukur më pëlqeu ditë e filmi, ishte tallur me francezët apo jo, pak ishte vesur, pak si dorës dytë këtu. He wants to ask you on the side, like, he liked something in the movie. Were you making jokes with the French people or no? In the movie? Ishte tallur pak, ishte bë pak si dorës dytë ata francezët. Those are You made them like second hand, like those gays. No, they're universally jokes. It's free game, just like you know with the Albanians. It's comedy, people. Lighten up a little bit. Vetëm komedi. Ka qenë vetëm komik, jo. Don't take it so serious. Se merrni aq me seriozitet. Ja, asgjë ishte serioze. Vetëm Nothing was serious. doja ta dija, doja ta dija. He was curious. Doja ta dija mos kishte mendim tillë për francezët. You know, for any of these news people curious. any of these news people who are taking Mikey Boy serious, you need to go watch another comedy and lighten up a little bit. Get a massage, you know, pedicure, manicure. I don't care. Lighten up. It's just a comedy. Have fun. Gjithë ju që doni me pa komedinë në Mikey Boy, duhet me këshyra në komedi tjetër. Mos e marrin seriozisht me pak. Mos e marrë me seriozitet, qeshni sa të mundeni, bëni masazh, këto janë mesazhet e Mikey Boyt. Mikey, unë nuk naqa dje, më kanë dhëmbur këto biles dje nga të qeshura. He had a good time yesterday. He had all this pain here from laughing a lot, you know. Faleminderit shumë, man. YouTube, faleminderit, man. Diçka për në fund për gjithë ata që po na shohin, për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, që na ndjekin edhe nëpërmjet satelitit. Shifet edhe në Amerikë këtu i ka. For all the Albanians all over there watching us, he wants to say something at the end. Also for the satellite, they can watch it also in USA and. Krejt shqiptar mranë është, USA, Macedonia, Kosova, Shqipëria. Edhe kejt bota shqiptare. Yeah. The whole Albanian world. Well, Mikey Boy, you know, February, March, online. Check out the Facebook. You can check out everything when it's gonna come out. Faleminderit shumë. Shkort mars mundeni me këshyr në Facebook aty, mundeni me pas gjithë shka çfarë do të ketë risi. Yeah. Don't forget to laugh. Edhe faleminderit shumë për morët. Falenderoj shumë Mikel Dusin. Isha me Mikel Dusin sot në kontrast, me Flakron Oxhën që më ndihmoi sot që të përkthenim anglishtën e Mike-it së bashku dhe të ishim sa më afër publikut. I falenderoj shumë djemt, sepse me të vërtet ishte një minutazh tepër relaksues. Faleminderit shumë Mikey. An honor. Të uroj me gjithë zemër të arris sa më lart në Hollywood. He wishes you with all his heart to achieve the biggest success. You too. Over here in Macedonia. Open up the next big thing. Jimmy Kimmel of Albania. Jimmy Kimmel of Macedonia right here. Faleminderit shumë Mikey, faleminderit që ishe sot me ne dhe do shihemi herë tjetër. Flakron, faleminderit edhe për të. Faleminderit për ju. Kaq ishte për sot, kontrasti, na ndiqni javës tjetër. Dotën e mirë. Samples, go get your free samples. I love my life. I love what I do. Everything about it. I'm making the pizzas, I get free food, I get free rent in the basement. Don't tell nobody. And this is Robin Hood. Who cut the cheese? Robin just got a scholarship to go to film school.
I got an idea. I'm gonna make a documentary about you. There's nobody that I know that's more of an idiot. Listen, there's something you don't know about the Albanian culture. We have arranged marriages, and my parents picked out a girl. I'm on the next plane out to Albania. Oh, you idiot! Good luck with that. Let's go, man. Albania! Every time I take a guy to the airport to go to Albania, 6 months later I go to pick him up, he has a wife with him. Weird. What's weird is how ugly the wives are. Pull over. As my mother used to say, you go big, you go back to Albania. I guess we only have one option. So what's the plan? What do you mean plan? There's no plan. What is your passion? To make the best movie the world has ever seen. Let me give you 3 letters to make it in show business. AFE. Always film everything. Just hit me in the nuts! Oh! Turn around. Drop the knife. We need a tower of pizza. Mike, what are you doing? So pizza was invented. Hey man, I'm Steve Stevenson, and I curse when I want. We've even got a leprechaun that beats a dinosaur to death with some bagpipes. Brilliant. Damn right. When can I screen the film? About that. We're in the jungle, baby! I can't boot the tickets anymore, bro! Mike, we're in Switzerland. I thought we were in France. I love French girls. Especially when they shave at their armpits. What's wrong with me? You got something. I got something. Look at this. Psychedelic death trip. By Gordon Laszlo. He's good. Who needs a movie when you got a movie poster? I love you. Who wrote this script? You have Robert De Niro in this movie? We've got De Niro. Robert De Niro. Randy De Niro. I mean, we went to high school together. You should have seen him in Guys and Dolls. He's like a really, really, really good actor.